أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Falemderojmë Allahun për çifleun ndërsa salavatet tona e dërgojmë pejgamberit ton Muhammed dar selam. Vëllezër dhe motra, ju përshëndesim me përshëndetjen islame. Selam aleikum rahmetullahi taala wa barakatuh. Na kam mbetur pak ditë që ta kryjm këtë muaj të bekuar të Ramazanit. Na kam mbetur pak ditë deri në përfundimin e këtij muaji të bekuar të Ramazanit. Na kam mbetur edhe pak çaste të këndshme derisa ta kryjm këtë muaj të bekuar të Ramazanit. Na kam bet edhe pak dit ndoshta kanë kaluar apo ka kaluar një natë e madhe që për të na është e njoftën e që është nata e kadrit e cila ka vlerë ma shumë se 1000 muaj apo 83 vjet e disa muaj. Do të flasim sot për një temë të tjetër, një temë të ndryshme prej temave të mëhershme që kemi folë. E që vazhdimisht edhe këtë ditën e fundit njëri duhet ta kujtoj. Do të flasim për një takim. Po jo takim, sikur se takime të tjera që janë zakonshme të njerëzve. Do të flasëm për një seminar, por jo për një seminar siç janë të ngjajshme seminaret në këtë dynjë. Do të flasëm për një tubim, por jo tubim i cili është i kësaj dynjaje. Do të flasëm për një takim me një personalitet, por jo me ndonjë kryetar të kësaj dynjaje. Do të flasëm me një personalitet, po jo me ndonjë pasanik kësaj dënjaje. Do të flasëm për një personalitet, po jo ndonjë dietar që është i kësaj dënjaje. Do të flasëm për një njeri, po jo njeri i zakonshëm sikur se janë njerëzit tjerë. Do të flasëm për një njeri i cili jetoi dhe vdiq duke qenë i kënaqur Allahun me ta. Do të flasëm për një takim me një njeri të madh. E për muslimant me dëvërtet është i madhë, sepse ishte prind, ishte baba, ishte bashërt, ishte komandant, ishte ullhets, ishte edukator, ishte mësus, ishte trajnus, të gjitha i kishte. A ishte për nga meri e unë Muhammed, dhe i selam. Do të flasëm minutat shkurt, këtan minutat pakt, me takimin tënë që do të abujmë ditën e gjykimit, në botën tjetër me për nga meri, dhe i selam, që duhet jetë shpresë, në zemrë e çdo besimtari, në këtë dynjë Allahun e ndalej takimin dhe shqyqimin në ftyrën e pejgamberit a.s. dhe qëndrimin me ta dhe bashkëbisedimin me ta dhe komunikimin me ta, për gdheljen me ta, për qafimin me ta. Ndërsa këtyre dhe ditëve të funit, njeri duhet të ashtet dozën e ibadetit dhe malëngjimit dhe përmallimit që takohet me Allahun, po që takohet me pejgamberin dhe selam, dërsa sot po flasëm takimin me pejgamberin tonë Muhammed dhe selam. Me të vërtet pejgamberi islam neve na dënte. Edhe pse nuk ishna kishte pa hiç, një ditë u ke vizituar disa prej varrezave, ju tha shokëve të tyne, jam mërzit, tha me i pa vëllezërit e mi, i than shokët e tina, ja Resul Allah, na nuk jemi shokët e tu, dërsa ja u këthej sahabive dhe të tha, na nuk jemi vëllezërit tu, dërsa ja u këthej sahabive dhe dhe ju tha, ju jeni tha shokët e mi, ndërsa vëllezërit e mi janë ata cilët, dhe të mbesojnë pa mba mu hiç. Cilët janë ata cilët e besojnë për nga mirë në risram për apo hiç? Cilët janë ata? Ata cilët e kanë besuë, e praktikojnë traditën sunetën e tina, e praktikojnë gjitha ato që ashtarë me kërënë dhe sunet, dy burime kryesore këti dinit, i marin gjatë jetës tyne, e marin sistem tjetës tyne, dhe me ta vazhdojnë dhe punojnë dhe praktikojnë gjatë jetës tyne. Të tillët janë vëllezërit e pejgamberit alayhis salam, sepse të tillët nuk do të ndryshojnë an ato që ashtar pejgamberi alayhis salam me Kur'an dhe me Sunet. Për ata këta janë vëllezërit e pejgamberit alayhis salam, për cilët është përmalluar pejgamberi alayhis salam, po edhe unë t'ia përmallohem për pejgamberin tonë Muhammedin alayhis salam. Ndalë gjatë tyre dhe ditëve të funit Ramazanit, bani ibadet Allahut, mallëngjehu për takimin me pejgamberin alayhis salam ditën e gjykimit, ai mallëngjim dhe takim që dën ti që takohesh me pejgamberin tën ditën e gjykimit, është ashtësh dozën e ibadet gjatë tyre dhe ditëve. Përmallohesh për pejgamberin alayhis salam, përmallohesh për shqiptimin, dëgjimin, drejtuar atina, sepse në këtë dynjë Allahun e ndalej që ta shqiptojmë. Dhe shumë gjërat tira në raport me ta. Dërsa lusëm Allah më fëqiplot që bëhet atjetër, që të vend shpërblim, po vend takim me pejgamberin tonë Muhammedin alayhis salam, me pasi që i çdo këtë pejgamber alayhis salam. Mu afru afër pejgamberit alayhis salam me përqafue. Me ja zgjat dorën pejgamberit alayhis salam dhe me i fol dhe me ja shtërngue.
Me faftyrën e pejgamberit islam nur dritë që i qet prej nurit Allahut që i plot. Flokët e tina të gjata të damen mes ndërsa mollzat e faqeve të kuqe. Krahun apo krahrori tina i gjon, shtati tina i madh i gjon. Ju i shkurt për njëjtën ku ju edhe aq i gjatë bajat. Po tamam, ky është pejgamberi jonë Muhamedi islam. Për ata e lusëm Allahum fëqiblio që të në mëndësën takimin me ta, bashkëbisedimin me ta, qëndrimin me ta, malëngjimin me ta, përmallim me ta, përkujtimin me ta, në botën tjetër. Sepse nuk ka shpërblim matë masë se sa me pa për nga mirë në Islam, nuk ka shpërblim matë masë sa me qëndru me për nga mirë në Islam, po nuk ka knatësim matë madhe për e besimtarën edhe besimtarën këtë dunja se sa me taku për nga mirë në tina, në cilin ka besuë. Dhe prej cilit ka mësue, dhe prej cilit praktikën dhe vazhdën, dhe prej cilit merë mësim dhe zbatën jetën e tina, në familën e tina, në rrugën e tina, në punën e tina, në shëqnin e tina, në shtetin e tina, e lusim Allahum për mëndësët takimin me ta, përqafimin me ta, shtërëngimin me ta, bashkëbisedimin me ta, me ani i zani për nga mërë të rejseram se qëfar zani ka, me shqishu për nga mërë në rejseram dhe mësë më ngup, kur vetëm duke shqishu ftyrën e tina. E lusëm Allahum për që i plëtë që na mëndësën takimin me ta dhe shpëllimin botën tjetër. Velhamdulillahi, Rabbil Alemin.